shtëpi nga SPAK, është kolegja Keti Banushi, pasi SPAK ka mbyllur tashmë hetimet për inceneratorin e Fierit. Por çfarë pritet të ndodhë tani? Detajet na jep kolegja Keti Banushi. Përshëndetje Keti. Atëherë janë mbyllur hetimet nga SPAK për inceneratorin e Fierit. Çfarë pritet të ndodhë? Kjo është pyetja që presim të gjithë. Përshëndetje Paul, ashtu si dhe për inceneratorin e Elbasanit, prokuria posaçme në këtë fund vit ka mbyllur hetimet edhe për inceneratorin e Fierit. Janë 21 të pandehur, të cilëve u është komunikuar akuza, por mes tyre kemi dhe persona të cilët janë në kërkim, ndërkohë që SPAK ka njoftuar avokatet e tyre për të njoftuar akuzat. Proceduralisht, pas mbylljes së hetimit dhe marrjes në dorë të materialit, të gjithë avokatët kanë 10 ditë afat në mënyrë që të paraqesin para prokurisë posaçme kundërshtimet e tyre. Dhe më pas do tjetë prokuria e posaçme që do dërgoj dosjen në gjykatë dhe do jetë gjyqtari para prak që do ta çoj çështjen për gjykim apo do t'ia kthej sërish prokurisë posaçme për të plotësuar hetimet. Kjo është procedura që ndiqet. Tashmë dihet që kryesori në këtë çështje dhe në inceneratorin e Fierit ashtu si në inceneratorin e Elbasanit është ish ministri i mjedisit Lefter Koka, ish sekretari përgjithshëm i ministrisë së mjedisit Alqi Bako, janë të dy këta persona tashmë që akuzohen për të dy inceneratorët, ndërkohë që ka dhe zyrtarë të tjerë të ministrisë së mjedisit, por edhe të tjerë administratorë të kompanive private, të cilat sipas prokurisë posaçme kanë bërë fatura fiktive. Janë të 21 të pandehur, pra dhe bashkë dhe me avokatet e tyre që pritet të paraqesin konkluzionet dhe më pas do të vijohet në lidhje dhe me inceneratorët e tjerë, pra kemi në proces dhe inceneratorin e Tiranës për të cilin ende nuk ka një konkluzion nga ana e prokurisë posaçme. Për sa i përket akuzave, SPAK sipas prokurorisë për Blakun dhe Kokën për inceneratorin e Fierit. Siç dihet më tashmë, janë akuzat për shpërdorim detyre dhe të korrupsionit, ndërkohë që në verifikim janë dhe pasuritë e tyre, dhe si të prokuria posaçme ka marrë dhe masat paraprake për të sekuestruar pasuritë pasi akuza e korrupsionit dhe shpërdorim të detyrës ka edhe sërish me të hetohet edhe për pasuritë, pra kemi pasuritë e tyre që janë në sekuestro. Disa herë nga ana e tyre është bërë kërkesë për lirimin e pasurive në gjykatë, por nuk është pranuar. Gjithsesi, së bashku me këta të pandehur, do të hetohet edhe pasuria e tyre. Pra do të kemi edhe çfarë do të vend qëndrimi do të mbajë prokuria e posaçme në lidhje me pasurinë. Ndërkohë që për të pandehurit e tjerë kemi akuzën e shkeljes së pabarazisë në tendera dhe akuzën e shpëtorimit të detyrës. Pra këto janë akuzat pak a shumë që janë të gjithë të pandehur bashkë me tyre në këtë dosje është edhe Arben Dervishaj, pra siç dihet është nga pjesa e dytë e të arrestuarve, pasi vetëm pak javë më parë prokuria e posaçme arrestoi dhe shpalli në kërkim edhe disa persona të tjerë, të cilët dolën gjatë verifikimeve. Duhet theksuar që është tashmë pritet sërish në fillim të hetohet dhe gjykohet të pandehurit për inceneratorin e Elbasanit, pra pasi janë dy prokurorë të ndryshëm dhe çështja nuk është bashkuar. Pra do të jenë paralelisht si inceneratorët e Elbasanit dhe si inceneratorët e Fierit, të që do të hetohen në prokurinë e posaçme dhe më pas do të jetë gjykata që do të vendosë.